nderuar miq të dashur vëllezër dhe motra, më krishtin ja ku jemi së bashku në takimin ton për ditën mesazhi Ungjilli të ditës. Jemi në datën 24 qershor te kisha e ortodokse. Na afrojmë lexojmë nga Ungjilli sipas Lukait kapitulli 1 vargu 1 deri në vargu 25, vargu 57 deri në vargu 68, vargu 76, vargu 80. Ne do përqendrohemi vetëm në vargu 17 të kapitullit të parë ku na thuhet: "Dhe do të vi përpara atij me frymën me fuqi të Elias, për kthyer zemrat e etërve mbi pit dhe të pabindurit në urtësinë e të drejtëve." Për t'i bërgati Zotit një popull të përgatitur. Në 24 që shumë në kishën tonë ortodokse është e veçanë, sepse kujtojmë dhe kremtojmë lindjen Shën Johan Parencë dhe Pak Zor, njëri më të madh që ka lindur nga barku i grua, ashtu si që tha edhe Zotit. Dhe këto fjalë janë fjalë të kryengjit Gabriel, i cili u dërguan nga Perëndia te kryeprifti dhe profeti Zaria, duke thënë që ai do bëhet baba në moshë të thyrë bashkë me gruan e tij Elisabeta dhe do të lindë një djalë që do të jetë i madh përpara Zotit. Dhe ai do të vi përpara ti me frymë e me fuqi të Elias. Përpara Mesias, pra do të vinte Johan Parencë dhe Pak Zor me frymë dhe fuqi të Elias. Ne dimë që profeti Elia në dhjetën e vjetë është nga profetët më të spikatur, sepse si thuhet ligji u dha nëpërmjet Mojsiut, po u ruajt nëpërmjet profetit Elia. Profeti Elia ishte mbushur me shpirtin e shenjtë, me një frymë luftarake, por qurtuar dhe mbretrit, të cilët bënin një jetë të pamoraçme dhe ishin shkaktar të idhujtarisë. A i qërtoj dhe Izraelitët e cilit kishën në idhujtari pra në adhurimin e Perëndisë së Re me Balit. Po ashtu, edhe Shën Johan Parencë Pak Zor këtë frymë dhe fuqi të Elias do të kishte në veten e ti për të bërë detyrin që Zoti Perëndi i kishte caktuar ati, për të kthyer zemrat e etërve mbi bit dhe të pabindurit në urtësinë e drejtë. Në atë kohë që do shfaqe Shën Johan Parencë Pak Zor, gjendja shpirtërore e Izraelitëve do ishte e mjerueshme, madje edhe në marrëdhëniet familjare. Prindrit e asaj kohë kishin haruar detyrat shpirtërore ndaj fëmijëve tyre. Ndoshta ata kujdeseshin për anën biologjike të tyre, por jo për anën shpirtërore të tyre, pra kishin lënë pas dore. Nuk i mësonin fëmijët për gjërat shpirtërore me frikën e Perëndisë. Prandaj edhe fëmijët ishin larguar nga prindërit, ishin rebeluar. Kështu që Shën Johan Parencë Pak Zor në predikimin e tij do qortonte rreth par prindërit duke kujtuar detyrën shpirtërore që kishin për të edukuar fëmijët me frikën e Perëndisë që është fillimi i diturisë. Ai do qortonte edhe të rinjtë që dhe ata duhet ishin të bindur tek prindërit e tyre sipas Zotit, sepse kështu fitonin urtësinë e të drejtëve, të Isakut, Jakobit, të cilët përmenden si të drejtë në dhjetën e vjetër që u bindeshin prindërve të tyre. Për t'i bërë gati Zotit një popull të përgatitur. Shën Johan Parencë Pak Zor kishte detyrë t'i bënte gati Zotit, Krishtit, t'i bënte një popull të përgatitur. Një popull i cili ishte i shturur nga ana shpirtërore, po Shën Johan Parencë Pak Zor me qortim dhe predikime do ta përgatiste këtë popull të priste Mesian Krishtin. Të dashur më Krishtin, që Shën Johan Parencë Pak Zor kishte frymën dhe fuqinë e Elias, na i thot dhe vetë Zoti Jezu Krisht. Të Ungjilli sipas Mateut ne lexojmë kur apostullët e pyetën Krishtin duke thënë: "Pse pra skripi thon se duhet të vi më parë Elia?" Dhe Isu ju përgjigje tha: "Vërtet Elia duhet të vi më parë dhe të rivendos gjithçka. Po unë po them se Elia erdhi tashmë dhe nuk e njohën. Matje bën me të si deshën. Kështu dhe birit e njëri të duhet të vuaj për tyre." Atëre dishejo po të kuptuan se u kishte folur për Johan Parencë të Pak Zor. Ashtu si Elia dhe Shën Johan Parencë të Pak Zor qortoi mbretin, qortoi Herodin dhe për këtë ai u burgos dhe pati një vdekje martirike. Por të dashur më Krishtin, kisha ën katolike, apostolike, ortodokse, vazhdo në e mbushu me shpirtin e shenjtë edhe veprën e Shën Johan Parencë dhe Pak Zor, për t'i bërë Zotit gati një popull të përgatitur. Në përmjet doktrinës, mistereve, predikimit, kisha katolike, apostolike, ortodokse, qorton dhe korrigjon njerëzit, rrat par prindit, për t'i kujtuar detyrat shpirtërore që kanë ndaj fëmijëve të tyre, pra për t'i nxitur prindit të krishterë ortodoks, jo thjesht të kujdesen vetëm për gjërat biologjike, ose shkencë dhe diturin e kësaj bote, por t'i mësojnë fëmijët e tyre me ushtrin dhe diturin e Perëndisë. Po ashtu i qorton dhe i korrigjon fëmijët që t'jenë të bindur ndaj prindërve tyre, se kjo i pëlqen Zotit, se kjo është urtësi, dhe kjo i përngjan jetës së shenjtore. Kjo pra është detyra që vazhdon dhe kisha në ortodokse që si shtam i bën gati Zotit një popull të përgatitur. Mendoj të dashur më Krishtin që edhe ne këtu ta mbyllim takimin për sot, për t'u takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, miru pafshim.